Me shumë kënaqësi, me shumë respekt do vinë me shumë lidhje speciale nga ky miku i Krajnedhës, nga Babaxhani Floni Asaçme. Përshëndetja shkon për çiftin tonë të mrekullueshëm. Hajde! Musa! Thank you.
Për gjyshrit tanë dhe për gjyshrit, për Adilin, për Birton, për Beruzen edhe Bardën, uroj nipin e tyre, ti drashgoha ti dhe në lumëtur. Po, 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 sa kalen zet, gjyshi, gjyshi janë në qëshet. Po, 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 sa kalen zet, gjyshi, gjyshi janë. Gjyshi! Muse! Muse! Muse Flori! Muse! E gunoj në nipin e vet, po, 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 sa kale zet. E gunoj në nipin e vet, po, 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 sa kale zet. Ova Flori! Ta zise dhe në atë këshinset dhe. Oh, DJ!
edhe një speciale të duhet asmon të dojnë duke djetë fort për gjysh Antilin, për gjysh Mirton, për Bardhën, për Meruzen, tu të rashgohet tipi, jetër e lutur. Ta voti në shtrua, sa paska lese e ta, o sa ka lese do gjyshi, o sa ka lese ta. Ure ta voti në shtrua, sa paska lese ta, o sa ka lese do gjyshi, o sa ka lese ta. E për qifti në të mora, do grimjasha dhe leta, o sa ka lese do gjyshi, o sa ka Respekte, tu të rashgohet tipi jetën e lumtur.